ITVR Albania prezanton Ella. Shpresa Tuqe. Mikeshe programeqe Shpresa Tuqe, përshëndetje, shukar kavilenko programi avdisuno. Faleminderit ka na kadena kja koha ki shoqëria Mari. Mei si nominaze, Liko Studio Manca Salsofora, isi Ili Rudina. Lime përshëndetinava tu me teren, paqava ka programi avdisuno ka vedh interesant tu menje, se mashka lete mund të qenë je kanaliza tu menje. Diqimaqe se, so pozicioni i sinen tu men, ko pandipe tu maro. Ko fakti ka penavsa naze, ka guzonden haca e programeqe, ka tenat e qenë, e abuzomar verbal li narcizmi. Li abuzo pe romengo, po mendonaha se akjaj si i çështja ka, nënshtronjovaha çdo dive, li siguriaha na kamblonat e ven kur karakteristiqe e qerom njaqe ka kamedhat e devle, li thella dar ndërtome leqe. Palako hini pe ka qerdai Rudina, penava tu menje se avdie ka da duma deshe shënjenje i qerom njaqe. Abuzive, sa për ballinjolla oja kale problemeha. Lipo palal, ka ndahinaca këshillje biblike o preko abuzimi. Sa pendamla kojeke programendar kalome, orom na ne kokori ka mund të abuzon edhe kijek mardhënje. Pendam somollaha, se ili oromnja mund të abuzonen. E shkakteqe mungesaqe, e tetërimaqe, gjinimaqe, o prall ko abuzope, ka drejtonena oroma. Olla as na havena ka thenat e qenje që romnjaha abuzive. O shenje e që romnja që abuzive mund të ven a bërkao pre so orom na havedha. Puqaren se këllaj si a këlla shenje nëse tumen ose ndojek vaver, ka pingjena i si ek viktima e që romnja që abuzive, apo nëse tumen mi keshe kamliale, ka i sinendi që mahamen, ndoshta biha do tjena ndojek a kale që shtjendar. I shenja jeki si dëshira kontrollomaqe, jek romni abuzive, mund të thell dëshira kontrolleqe. Oj ka kontrollonel të i klolla këta koron piro, ka gjalla ki buti, li se sa shpenzonello love, so uriela li so fora de la duma emicenca pire. I abuzo me për piqinjollat e kontrollonel, përdoromaqo komunikimi na verbal. Oj mund të refuzonel të del duma tu menca, te shpifinel, të na vel intime tu menca, ose ili të mërzitinjol, deri so qerdiola o djaka kamela oj. Je kromni abuzive, i si mjeshtre ko kontrolli e la fomako. I shenja do i si o abuzo pe verbal. Korasja ka tu men hadiona si kur pirena o prall kolovozhje vandenje, a kja siguriaha ka i si jek shënja e abuzimeqe. Tu merë mund të të një kromnja abuzive, nëse oj breqinedha ose holanjolla, gjerenje tikne. Je kromni, sarakia, mund të gjykonel tu men, të kritikonel tu men, regullisht, li të qel të le o ndjenje tu mare. I romni, miri, vepronedha ajall. So mund të qavme, nëse o gjere gjile, ki pika ka tumen qena tumenja këva puqipe. Avdie, o dia fora, avili koha të den zjedhi pe o problemi li të thoven kufije, la qarimaqo mardhënje tu mare. I shenja trin, i si but dikli, li o la atëra shundo sofora, ko kohe fundeqe i si i dhuna. Ka oroma i si dhunaha, të vel ndaj tu menda, ose e manushenje rreth tu mende, tu meni si nenki mardhenja tiranike. Nëse oj qallavella tu me ngrushtea, apo qallavella tu me ndojqe qimonaha ver, a këllaj si o shenje qartome, ki mardhenja ka nane paqe. Oj mund të e qallavel e kafshene qereqe, o murja ose te qallavel jek objektiva ver, ka o dëshire laqe na plotësonjona. Jek shenja vaver ka jek romni i si abuzive, i si xhelozia ekstrem. O bute romnjengo tina zilia, o la mund të motoven humori bila qo, ko momenti ka diqena tu mendi maha duma ndo e qe manushea vaver. Siguria ha ka ili o rom, mund të hadiol xhelozi, ka diqena pumare romnja, di maha duma e vaverenca. Po a kale qastete, i xhelozia e si haca po ndryshe, i romnia abuzive. Mund të diqol xheloze, nëse tu meni si nen thojmaha po but godi, e prindërjenje ose e praleqe apo e penjaqe tu mari. I shenja panji si o reagimnya exagerome. Yek va ver shenja abuzimeqi, i si ka i romni reagon la ke mënyra exagerome. Ka tumen që na e gabimi, tumen hadiona sikur na terena sekqi, limon te qerenla, ujdimaqi situata, oj na falinela, bivar si jako se so tikni si neso gabimi, ose se so lujtinjona tumenje, ka oj te falinel tumen. Akeli shenja shov, o izolope. Oromnia abuzome kamena tumen kokori peqe. Ollana kamena ka tumen te shpenzonen koha e manushenca e butjaqe, familja apo miqa. Jek romni abuzive, ka preferonel sa po but, ka tumen te vensa mbrëstimeli kokori. Ojna kamedha ka tumen te beshen manushenca vavera, daraha ka olla ka të reja, o pasoja abuzomaqe. Efta, jek romni abuzive daravela tumen. Athena ndoj dar, e jetaqe ose siguriaqe tu mari, ki prani e romnjaqi? Nëse të herdhen rastja ka oji si përpiqime të kërcënonel tu men. Qenla të hadiol daranduni, të kontrollonel tu men, të mashtronel tu men, deri ki pika ka tu men filonena të therendar, tu men i sinen siguriaha ki jek marrëdhënie abuzive. I shenja ohto, ka jek romni i si abuzive, i si ka oj të hovedha i faja e vaverenje. Oj raqela mënyre të akuzone dhe vaveren. Oj na ledha përgjegjësia e veprimnjenje pire apo e fajenje pire, liqela fajaha të ren. Çdo qimunaqe ka gjalla keq. Oj karaqel soforando e këqika të qivedh i faja tumenje. Nëse tumen, na shunena kurr, tu marero mja, te mangjell fali pendo e qe qimunaqe li sofora mangjella te fajsonel e vaveren. Tumen mund të ven kijek marrëdhënie abuzive. I shenja e nja, i si o mashtrimi. O mashtrimi si ek skema manipulative. Ka ollata përdoronjolla pështjellimaqe o individia. Ka të qeren të mendonen se o reagimja lenje na ne normale. Lise i si dilime. I romni abuzive penela peromeqe. Ka i si dilime, ose ndoj këqi thjesht koshero piro. A kalera sjende, o rom mendonella se, i sjellja pendiolla pe, o leqe ka kamlolla pe te korrigjonelli vete. Po na mendonella ka i romni leqi si a bërka abuzive, so ka na shkalonella o problemja, zhvendomaqe i faja. Li shenja desh, je qerom njaqe ka abuzonella. I si bi muqime pranomaqe kritiqe. Ojna muqinella të pranonell korrigjimi, bi varsijako se so sinqeriteteha mund të ven. Na muqinena të kritikonen, as haca i lijek kundër përgjigje e ashpër. I romnika abuzonella di qella çdo qisar kritika, bidha qi, li raklolla but ofendome, li sulmome. Somollaha oj si po buse gati kritikomaće but fora kijek mënyra ofendome, ko momenti ka tumen përgjigjinjona, te penen jek qi. Amen shkurtomaha nda indam tu menca ca shenje je qeromjaqe abuzuse. Lindoshta avili koha, te qiven je këdiqipe hollësia ki vete tu mari, ko marrëdhënie tu mare, shpresonaha ka, aqua programi te vend ndërgjegjësome tër tu menje. Ka tena ndiqime amenca, tu menin kurajonaha ka, te vazhdonen te beshena amenca, si ka imaha ca parimja li ca këshille biblike. O preki marrëdhënie abuzive, se sar te përballonjon lenca, beshen amenca. Oh, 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 Amen, Amen, zaštita si amen, zaštita si amen, amare deve star. Upora si amen, upora si amen, zaštita si amen, zaštita si amen, amare deve star. Čabe si njama me, barbale deveske, taj zatova bud loša nas. Čabe si njama me, Varvale deveske, taj zatova bud loša nas. Oh, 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 Nasledstvo si amen, Nasledstvo si amen, bogatstvo si amen, bogatstvo si amen, amare devesta. Nasledstvo si amen, Nasledstvo si amen, bogatstvo si amen, bogatstvo si amen, amare devesta. Šabe si njama me, barbale deveske, taj zatova bud loša nas. Šabe si njama me, barbale deveske, taj zatova bud loša nas. Oh, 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 Šabe si njama me, barbale deveske, taj zatova bud loša nas. Šabe si njama me, barbale deveske, taj zatova bud loša nas. Šabe si njama me, barbale deveske, taj zatova bud loša nas. Šabe si njama me, barbale deveske, taj zatova bud loša nas. Risaam ko studio mi keshe kam liale programe që amaro isnendi që maha shpresa tuqe. Amen anaha po pre eromnjenje o pral ko abuzo pe li oloje leqe ndahimdam avdie tumenca de shenje je qeromnjaqe ka abuzonela. Aknaka ndahina tumenca ca këshillja biblike o pral ko marrëdhënie abuzive. Penima Rudina ka abuzimi si sofora mëkati, o shkroj pe si qartome, abuzome përdoronela autoriteti ose zora lipe, ka isi e devleta, ka isi sofora mëkati. Abuzimi ko komunikimi, ose ko anipe, nane asik fora ki mënyra pranome, o komunikimi ndo i qeha, ko psalmi kapitulli deshu jek, o vargu panç penela. O devel tovla ki prova e drejte, po shpirti leko të o leka na paqala, kjo dijak ka kamela dhuna. Liko Kolosianja, kapitulli 3, vargu 8 penela, po akanaci den ilitumen të tera klaqimona. I holili o hola, o bila qipe të na niklol kushimaha, asdi maha duma nanderjaha, a këtar ko mujtu maro. O abuzo pe ase khorana ne i përgjegjësia kamli a këtar ko provokimi. Ka punonjolla e manushenca, ka abuzonena. Ola but fora thovena i faja je qeva vereqe. Akia mund të vel po ndërlikome, ka dindjoll pe duma e çiftjenje. Na ne manusha përsosime, lio viktime abuzome, na ne bi mëkateko. Somollaha kamlolla pe te gjinaha se i sjedhja lio di pe duma abuzomaha. As e khorana justifiko njolla, as ka avedha sar pasoje, e provoko matar, o manusha provoko nena, amen kitëri koha. Po ameni sinam, o la ka i psi përgjegjësia e reagomaqe amaro. Kholanjo lima më katonen, penedha ko Efesianja o kapitulli shtar o vargu bishushov. Lio Luka kapitulli shov o vargu saranda panç, penedha. O manush lacho nikela lachipe e chorimatar lacho pe ileko. Lio manush i mbrapsht, nikela mbrapshtie e chorimatar pe ileko. Se o muje manusheko dela duma e chorimatar e ileko. I kryesie biblaqi na justifikonelo kontrolli perdo e romeko. Na della i drejta e Rome, limaqe kokori të tero vendimja ki familja, ose te cidelle Romjata i drejta li o zgjidhipe. Ko thelbi çdo abuzimi, i si mëkati ko përdoro pezora limako, kontrollomaqe ko jekë manushva ver. Y kryesie biblaqe i si, përshkrojme sa shërbesa sakrifikome. Kananeo autori ose ozoralipe e naku fiako. O Marku, kapitulli desh vargu 42 43 penella menje. Po Jezusi dikandamen pashe pete, li penda. Tu menxhi nena ka ollaka konsideronjona sundusja kokombja. Sundonena ollate ka, ko po bare pumare, ka ushtronena opre pumende o pushteti lengo. Pakiana kam lopet ndodhinel midis tu mende. Ili ollaha, o akatar tu menda, ka kamel tu mente qerdion po bare, te ve shërbetori tu maro. Lite na ngatronion e termaha, ka orom tu maro, ose për piqinjollat e kontrollonel e romja. Na kamlolla pe kryesia ki bibla, buçholla mujali, li abuzimi kozora lipe. Diqen se sar shembulli, ko ligji për të rirë. Kapitulli deshutrin, ko Jeremia kapitulli bishutrin, vargu jeki lishtar, liko Ezekieli, kapitulli triandushtar, vargu dui lishtar. Ot kaka lexonen, o vaqari pe devleko ndaje udhëheqësimende ko Izraeli, o vaqarda o lenje sjelljaqe mujalili abuzive, ndaje kopeaqe e perëndiaqi. Ona pendo peso fora dëmtonella o marrëdhënie li but fora ili manushen. O mëkatin dahineda mene perendiatar. Isaia kapitulli penda e nja, o vargu dujli panç. O mëkati somollahan dahineda men e kav kavriatar. O dume urtome, o kapitulli deshu efta o vargu e nja. Nane realist, li biblike te paqan. Se të merë mund të vazhdonin, të të marrëdhënie dha që shëndeteha je që ha ka vazhdonella të mëkatonel kundër të mendar. A kja i si veçanërisht qa që, kanane pende lje pasoenje as ndryshope. Amin dikandiova kishdo mënyra, je Korintasve o kapitulli deshu panç o vargu trianda trin. Penedha. Ma hukadion. O shoqërie bidha që, prishinena o zakonjalla që. O qëllimi e devleko i si të qlironele abuzomen. I perëndia tha holio abuzimi kozora lipe mëkatea na drejtaha. Lipo kunja tër e biblaqe, karaqenko vargja këllaqe, mund të lexonenko psalmja, panç efta desh, li deshellu saranda. Ko duj Korintasve, kapitulli deshu jek, vargu bish, saliko vepre apostuvjenje, kapitulli deshu shtar vargu panxhi lishov. Amena se kfora na kamlolla pete anashkalona mëkati, kina drejta, ose ko abuzimi e zora limaha, apo ko autoriteti, po te velko qer, ki kisha ko thane butjako, ose ko komunitetja. Lina kamlolla pete vaha pasivja, ka përballinjovaha e abuzimeha. Liaknanda ina të menca ca kërshidhja biblaqe, ka të ndimonel të men të përgjegjinjon e bidhaçimaqe dhe qimaha. Sarangllal i si shukar të raqen të mari vete manushenda lunome. O Davidi durillo e mbreteta Saul, ka o qërillo i dhunshëm, letar. O engjëlli e Perëndiako paralajmëronda Jozefe, kato që Jezusea të durion ko Egjipti, se o Herodi përgatiti sallosat të mudel sale. O pali duridho lendar, ka kamensa të mudensa lebarenca. Amen kam blolla pe të ndimona e manushen ka të durion li të beshen sigurome, dure marrëdhëniendar abuzome. A kja na ne kokori shukar personjenja abuzome, li e tiknenje, po i si shukar, ili e partnereqe abuziv, je kësoj qi vlejnedha ili e romnjenje, nëse i si ko marrëdhënie abuzome. Nëse na tena nevoja ko zhvillo pe jeqe planjeko, sigurome, li o vlerëso pe e rreziqeko. Mangjen këshillo pe, lindima ndo e qetar ka thella pinxhari pe o prada kale situatiende, liomena gjo pelengo. O dume urtome o kapitulli bishu efta, li deshu duj, penedha. Jek manush ka qnedha i godi leqi, diqolla o bidha qipe li garadiolla, po o naivja gjana po o kunja li ndëshkonjona. I si shukar të motoven hapime se konisio abuzusi, o sekretja i si budë meha, ndo e kfora iliko ani pe merimako, veçarisht ka o abuzimi si ko qer, i kokori mënyra Raqimaqe ndime abuzomeqe, li e viktimaqe, i si te aneno vepre o billaqeki drita. Nëse punonena e që çifteha. Litovena rea se i romni di qela sofora këta korom. Anglaset e përgjigjinjoll, tovela i faja vete aqe, li të tero konfliktja. Den duma veçome. Nëse i sinem viktima kijek marrëdhënie abuzive, na ne mëkati mothoven, i si shukar të ekspozonen, i butiki temina, ko Efesianja kapitulli 5, o vargu deshu jek, o kami pe e biblako, i si soforo vepre qerde po shukar, e manusheqe kamlo, a kja i si qaqe, ili ka i si vështirë, ose ka përfshinjolla ki sakrifica. Ko Thessalonikasve kapitulli 5, vargu deshushtar, penela menje ajal. A këna pralale, qerava tu menje jekdikajpe, vajqaren na rregullaha, të ngushëllonen i leha lëshome, ndimonen o leka tëlla nëvoja, të vendurome të renca. I si shukar të na leonendo i qete vazhdonel të mëkatonel kundra tu mende. Li siguriaha i si, ili po shukar, ka abuzusi pendonjolla, li ndryshonella. O Jakobi kapitulli 5, vargu deshe nja libish, penella, pralale, po të vel se ndojeka këtar tu menda i klolla këta kodrom, e qaqimako. Lindojek rinjolla, li të gjinel se ov, karinel e mëkatare, a këtar e gabomata, kodrom piro, ka shpëtonel je që shpirtea këtar komeripe, li ka uqarel bute manushen e mëkatjenda. I si shukar të na toleronen li të na lejonen e personjellunome të përjetonen o pasoje e sjedhjejaqe leqe, apo laqe, mëkatarja. Jeke mësusjendar, po laqe jetaqe i si i pasoja. I perendia penedha se ka korrine o diaka mbjedhineha, o Galatasve o kapitulli shov o vargu e fta. Jek personi ka vazhdimisht përdoronedha dhuna, qere, qedha ajall, se na vojnda o pasoje. Ma lejonen o len, të vazhdonen ajall, o dume ortome o kapitulli deshenja o vargu deshenja penedha. O manush but ta terra teko, kam lolla pendëshkome, sar pasoja këllaqe se po na ndëshkosallo, o ka qerdjoll ili po nxehimera teko. A keli jek vaqari pe vaver, i si shukar të pritinaha të dikaha o fryte e pendomaqe, anglaset e filonaha o pajtope. O mëkati dëmtonelli marrëdhënie. O mëkati përsëriti menda hinelli manushen, ose sosi sinam dikandete falinaha na kushteha. I Bibla na si ka vela men, i marrëdhënie na kushteha, të renca, na si ka vela men asko pajtope na kushteha, je që manushea ka ullata vazhdonlla, keq trajtonella men. I lisoso Jozefi falindaj pralepi re, ov na fillondate pajtonjol lenca, deri so ov dikla, o diaka tëlsa e këndryshimi ko ilo. I zanafila kapitulli sarandu duj, sarandu panq. Pendo pe ki Bibla, na pendjolla pe vetëm të hadio keq, ko duj Korintasve kapitulli 7, vargu ohtoli deshu duj. O pendo pe mangjilek ndryshimi ko drejtope, ka men ushtronaha presioni ndaj ndoj qeta, ujdimaqek marrëdhënie prandimaqi, ko jek partneri abuziv. Anglase ollate diqeno ndryshimi pendo, ko ani pe likobeshipe, o diafora mund të thovaha o le manusheko rreziqi. O apostoli Pal, inkurajonella men, të distanconahi vete a këtar ko paqameva vera, ka ollata i si mëkatome, li refuzonena të ndryshonen. Ko duj Thessalonikasve, kapitulli 3, vargu shov penella. Ili tu men porosinaha, o pralale, konave devleko amaro Jezu Krisht. Ka ollata durjona ko çdo prall, ka pirella rregullaha, lina pallako porosie ka terena ilo amenda. Jek manush, na muqinella të caktonel, nëse tëlla ndodhi me ndryshimi ko ilo. Bina kli koha e nevojaqi, o dume na motovena pendope, po motovena ndryshimi e sjelljako na kajmahi koha. Mikeshe kamliale rastama jall, ko minute të fundit e programe që amaro, avdisuno. Sar të krishter, amen tha përgjegjësia li dikasallam i simaqe kampionja e paqamaqe. O doktor Martin Luther King, penda. Kofundo o dia ka dikaha, amen po but. Na isnehe i duma e armiqeshi, po o heshti pe miqengo amare. Mukaha këva mendimi tu menca li ndahinjovaha avdisimaqe, inkurajonaha tu men, të shkërnena menje li të ndahinena menca o historie puçi pe tu mare, sarili o mangji pe lutjaqe. Mund të biçelin mashka je qelile te ki adresa TVR Albania, kutia postare 130 Tiranë, ose ek emaili ki tvralbania@gmail.com, ose ek mesazhi ki faqja Mari ko Instagrami apo ko Facebooki. Deri fora kavela shukarte shunaha men, litethen je kurko bekome. I TVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.